faqja nisë që në hyrje të teatrit në familjen McLeavy, ka vdekje, ndërsa dyrë të mortit janë hapur për të pritë për ngushëllime. Gjaja komedinë zeze dramaturgu anglez Joe Orton me regjit Altin Basha u shfaq premierë në teatrin Megjinit të Shkodrës, ndërsa kortezhi Mark Mortin e zonjës së shtëpisë bëhet gati për t'u varrosur, me sot një ngjarje tjetër, grabitja bankës ndërsa hajdutë ndodhen në shtëpi, madje janë pjesë e familjes. Jam shumë i kënaqur me punën që është bërë, trupa e teatrit Megjinit është trup që po piqet ditë pas dite edhe është i brez që mendoj që do ta bëj edhe, si më thën, epokën e vet në këtë skenë, siç edhe kanë bërë brezat më parë, cilët i kanë dhënë kësaj skene një rëndësi të jashtëzakonshme. Vdekja më nuk ka rëndësi as kofoma, por janë parat ato që duhen shpëtuar, korrupsioni i cili ka hyrë deri në skuqim të thellët të qenies njerëzore, ndërsa ndeshmëria është një gabim që tashmë është ndrequr. Për ne ka kanë një eksperiencë shumë e bukur, ka kanë një eksperiencë veçantë, ju siç e dini ne punojmë për dytën herë me profesor Altin Bashën, besoj si mas asaj që pamë nga publiku kishte një impakt shumë të mirë shfaqja me publikun. Fan, kjo është një vepër që jep një mesazh shumë të fortë për sa i përket aktualitetit ku jetojmë. Mendoj se publiku e ka pritë mirë dhe mendoj se mesazhi i edhe i shfaqjes i komplet shfaqjes është arrit. Mendoj se kjo është suksesi i kësaj. Shpresojmë që të reflektojmë, vazhdojmë të reflektojmë, kjo është ndoshta detyra që ka edhe teatri, ka edhe kjo shfaqje. Fakt është tjera parë që unë punoj me profesor Altin Bashën, ndërsa me Ilirianën kam punu, kam pasë një bashkëpunim tjetër shumë të mirë. Jam falenderuese dhe mirënjohëse për besimin e ti dhe për mundësin që më ka dhënë me lujt një rol, ka që s'ka litun sa që është kërol i shfaqje sotshme. Kja shfaqje shumë e fështirë, është shfaqje shumë e ram, është shfaqje e punume me shumë dashni dhe mendoj se është shfaqje e cila është shumë e rëndësishme si një seancë parlamentare. Situatë dhe rrethant absurde me të cilat përballen aktorët në shfaqje janë ngjarje me të cilat përballemi çdo ditë, por ndoshta thjesht nuk duam t'i shohim, me një kast aktorësh si Pierin Vlashi, Nikolin Ferketa, Kris Leshi, Jozef Shiroga, Simon Shkreli, Fritz Selmani, shfaqja Gjaja arriti që të sjellë provokim për defektet që shoqëria përball çdo ditë, me muzikën e Markelin Kapedani dhe me skenografi dhe kostumografi të Iliriana Loxha Basha, u mirëprit nga spektatori pranishëm.